Da, jo, zonja dhe zotrin, do të zbresim në teren tani, sepse prej minutash po na pret. Zimit, të mësoj pak më shumë. Angela. Mirë mëngjes për sëri, jam me logopeden me Jovani, me të cilën do të flasim pikërisht për ditën e ndërgjegjësimit për të belbëzojnë, apo që... me nga puna që e përditshme që juve bëni. Përshëndetje, është kënaqësi të jem me ju sërish. Në fakt, edhe pse statistika zyrtare ende nuk janë të publikuara apo neve nuk kemi akses, e vërteta është që rastet me belbëzim, qoftë fëmijë, po qoftë edhe adult, janë goxha të përhapur në shoqërinë shqiptare. Kanë qënë, janë, dhe jo vetëm shqiptare, po në gjithë botën. Si trajtohet kjo? A ka terapi, a mund të kapet në çdo kohë dhe mund të punohet me personat të cilët kanë këtë problem në të folur? Në fakt, belbëzimi është një çrregullimi të folurit i cili prek rrjedhshmërinë të folurit. Pra, individët, ose më saktë folurit e individët me belbëzim, mund të karakterizohet nga stopime apo ngecje, siç mund t'i quajmë ndryshe, mund të karakterizohet nga zgjatje të tingujve, ose nga përsëritje të shpeshta të rrokeve apo të fjalëve përgjatë të shprehurit. Edhe te belbëzimi, njësoj si te çdo çrregullim tjetër i të folurit, ndërhyrja e hershme është shumë e rëndësishme. Kryesisht belbëzimi tek këta individ mund të shfaqet në moshën e fëmijërisë, në më të shumtën e rasteve, të adoleshencës dhe mund të persistojnë edhe përgjatë viteve të jetës. Po çfarë e shkakton pikërisht këtë problem në të folur? A ka lidhje vetëm gjenetika apo edhe faktorë të tjerë të jashtëm? Faktori gjenetik është ndër më të fuqishmit, le ta themi kështu, pra që ne e hasim më shpesh në praktikën tonë profesionale, por duhet të përmend këtu edhe faktor të tjerë, si që është për shumë faktorët psikoemocional, ose traumat ndryshme emocionale në për të cilat fëmija ose adulti mund të kaloj për gjatë jetës, mund të jenë gjithashtu edhe faktor të tjerë që lidhen me anën dhe me aspektin neurologjik, pra faktorët neurogjenik ndryshe që lidhen me mënyrën se si vetruri proceson dhe përpunon dhe jep komanda në strukturat përkatëse të realizimit të procesit të folurit. Në jo pak raste, ne kemi edhe një kombinim të këtyre faktorve së bashku. Kur fillojnë të shfaqen përgjithsisht në moshat 2 vjeçë gjysmë 3, kur fillon fëmia të flasë dhe deri nëse vazhdon më gjatë, kur fillon të bëhet pastaj më shqetësuese? Në fakt, në moshën, po themi, 2-3 deri në 5-6, pra në këtë dritare kohore, nëse fëmija shfaq shenjat e para të belbëzimit në këtë dritare kohore, neve e klasifikojmë si një belbëzim jo patologjik, ose ndryshe një belbëzim zhvillimor. Pra është një fazë normale e zhvillimit të folurit e fëmijët, dhe nuk është për të shqetësuar. E mira është që prindi të informohet se si mund të ndihmoj fëmijën dhe përgjatë kësaj dritare e kohore sa më mirë, por nuk mund të themi që është për të shqetësuar pasi siç përmenda është një fazë normale e zhvillimit të folurit. Nëse kjo gjë, nëse ky belbëzim persiston edhe pas moshës 5 ose 6 vjeçare, atëherë ne mund të themi që prindi ka nevojë që të konsultohet vërtet edhe për të parë mundësia nëse ka nevojë për një trajtim profesional. Çfarë duhet të ketë parasysh një prind kur shikon fëmijën e vet që ka këtë lloj situash probleme të folurin? Çfarë ushtrimesh vet duhet kemi parasysh për t'ua bërë fëmijëve? Në fakt në shoqërinë tonë ende ekziston stigma ose turpi ose droja kur kemi një të afërm që belbëzon ose kur ose janë të gjitha ndjenja që individi që belbëzon i përjeton dhe prindrit normal që kanë shumë shqetësim kur vjen puna te belbëzimi, por këshilla ime kryesore është që prindrit të tregojnë shumë të qetë, të tregojnë të duruar dhe të shmangin ato reagimet dhe egzagjerimet emocionale negative drejt fëmijës kur fëmija është duke kaluar këtë
episode të belbëzimit. Pra, ruajtja e qetësisë është gjëja më e rëndësishme. Duke qenë se belbëzimi është një çrregullim që ndikohet shumë nga faktorët emocional, atëherë ne duam të shmangim çdo lloj ndikimi negativ emocional te fëmijët në mënyrë që mos t'ia shkaktojmë dhe t'ia nxisim edhe më shumë këtë përjetim edhe këto vështirësinë në të shprehur. Juve përmendët që një nga ushtrimet që juve bëni me fëmijët është kryesisht mbajtja e ritmit tek të folurit. Si bëhet kjo? Po, teknikat pastaj logopedike variojnë sipas rasteve. Pra është profesionisti logopedist i cili bën vlerësimin e secilit rast, duke qenë se të gjitha rastet janë të ndryshme dhe belbëzimi shfaqet në mënyra të ndryshme tek individ të ndryshëm, por teknikat bazë apo të përgjithshme që ne përdorim mund të përmendim këtu ushtrimet e frymarrjes, për shkak se frymarrja është një proces i lidhur ngushtë me të folurin, është themeli apo baza ku ne të gjithë si profesionist fillojmë punën ton për të punuar me individet, me fëmija apo adult që belbëzojnë. Më pas janë ato që ju përmendët, ushtrimet e ritmit të folurit, që edhe këtu në varësi të moshës individit, neve i përshtasim, te fëmijët i realizojmë ushtrimet e ritmit në mënyrë pak më argëtuese në formë loje, pra që fëmija dhe ta shijojë procesin e terapisë, më saktë dhe më pas tek adultët përdorim dhe metoda më të përshtatshme për ta. A ka shumë të rritur që vinë dhe kërkojnë ndihmën e një logopedi për të si thuaç mësu ose si të rregullojnë këtë problem të folurit të tyre? Mund të them që është shtuar numri i adultëve që vinë dhe kërkojnë ndihmë, por ende mendoj nuk kemi arritur aty ku duhet. Pra, ose vinë, kërkojnë ndihmë dhe pastaj stepen përgjatë procesit rrugës, por pse jo ta shfrytëzojmë edhe këtë hapësirë televizive për të bërë thirrje të gjithëve adultëve specifikisht, sepse flitet kudo për fëmijët, po për adultët jo mjaftueshëm, të bëjmë thirrje të gjithë adultëve që e kanë këtë vështirësi që të mos ngurojnë të kërkojnë ndihmë. Është një situatë e vështirë, siç thash, ndikon te vetbesimi, ndikon te krijimi i marrëdhënieve sociale, ndikon në përditshmërinë e tyre në punë ku ata janë. Kështu që ta marrin hapin sa më shpejt. Faleminderit Mei. Nuk e di nëse ka edhe ndonjë pyetje nga studio për këtë çështje. Unë të gjithë këtë do ta mbyll vetëm duke të thënë ose duke kujtuar publikut një fakt për një, le të themi, belbëzues, nëse mund të jetë kështu. Imagjinoni që Kadri Roshi i madh, Kadri Roshi, vuante pikërisht nga kjo sëmundje, nëse mund të quhet e tillë, kur ka qenë fëmijë dhe flasim sot për Kadri Roshin që ka zotruar skenat, që është një aktor, ka qenë një aktor i jashtëzakonshëm, një ikon, kështu që kaq mjafton për të thënë që mund t'ia dalësh dhe mund t'ia dalësh shumë mirë. Faleminderit Angela dhe doktoreshës që ishit me ne sot. Faleminderit Angela.